Ai është jo rastësisht në politikë, pasi duket se i ka shërbyer asaj prej vitesh me energjinë që mund të jap vetëm një iri. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Shoqëri Murtollari, kandidati i Partisë Demokratike në qarkun Durrës. Shpresoj ta kem thënë mirë emrin, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, faleminderit për ftesën. Është kënaqësi. Unë kërkova në fakt në profilin tuaj publik, kërkova gjëra nga jeta personale, por nuk qeta thuajse asgjë. Nuk e di kush është ky djalë që kandidon për qarkun e Durrësit. Unë jam njëri që është lindur në Korçë, por është rritur dhe ka jetuar, ka studiuar, ka punuar në qytetin e Durrësit. Kam qenë shumë aktiv, veçanërisht në vitet e para të rinisë si futbollist. Kam luajtur në grup moshat e ekipit të Teutës, të qytetit tonë të Durrësit. Kur e ke nisur këtë? Nga mosha 10 vjeç deri në moshën 19 vjeç kam qenë pjesë e grup moshave të Teutës. Më pas kam luajtur një vit futboll edhe me Besën e Kavajës, një vit në Gramsh edhe disa vite në Gjermani, në Bremen. Më pas rikthimit në Shqipëri kam luajtur, vazhdoj akoma dhe luaj në ligën amatore, kjo Sunday League, dhe aty vazhdojmë, po jemi më pak të angazhuar sepse kemi vetëm 2-3 ditë në javë që jemi të angazhuar dhe në orët e natat vonës. Më tepër për të hequr atë stresin e përditshmërisë. Interesante. Jam kurioze se çfarë lidh futbollin me politikën. Ka ndonjë lidhje midis tyre në këtë rast? Po patjetër është organizimi, loja në ekip, disiplina ndoshta. Disiplina patjetër. Për mua futbolli është si filozofi jete. Disa rregulla që janë në futboll ti mundesh ti implementosh në jetën e përditshme, në punë, edhe pse jo dhe në politikë. Lidhen ndoshta edhe me ambicjen, me dëshirën për të fituar gjithmonë në garë, është kjo ndoshta që e ke fituar nga mentaliteti fituesi, domethënë. Atë kemi marrë nga sporti, pavarësisht që ke kundërshtar, pavarësisht si është situata, ti do bësh më të mirën, do organizohesh në ekip për të fituar, për të çnuar golin. Dhe hyn në lojë gjithmonë për të fituar, nuk është se hyn pesimist. Po, patjetër. Do të sjell një batutë nga miqtë e mi të Departamentit Brengej në Partinë Demokratike. Ti je futbollisti që do të shishnosh gole Edi Ramës. Shumë e bukur ti batut. Ndërkohë, formimi juaj sa i takon shkollimit? Unë kam përfunduar studimet e mia në Bachelor Bank Finance në Universitetin e Durrësit Aleksandër Mojsiu. Më pas kam studiuar edhe master shkencor, po tek njëjti universitet për industri sigurimit dhe drejtim risku. Aktualisht vazhdoj studimet e mia doktorale në Bosnjë, në departament e menaxhimit, po që jam përsëri fokusuar tek drejtimi i financës. Ky rrugtim 29 vjeçar, ju jeni 29 vjeç, ende jeni në, le të themi, në shifrat e të rinjve në Shqipëri deri në 29. Ende nuk s'ka don ky pragu, le të themi, ku hyn tek të rriturit. Si ka qenë sa i takon rrugtimit profesional, keni jetuar dhe punuar vetëm në Shqipëri apo keni tentuar dhe tregjet e huaja? Keni emigruar? Për një periudhë të shkurtër, relativisht të shkurtër, 2 vjeçare, kam jetuar edhe në Gjermani, në Bremen të Gjermanisë. Kam shkuar atje të luaja futboll në fillim. Më pasaj rrjedha jetës na mori që duhet edhe të punoja, kam qenë pjesë e McDonald's. Kam punuar atje si punëtor i thjesht, më pas u promovova, bëra 2-3 trajnime, kam qenë drejtues turni derisa ndihmës menaxher, përpara se sa të kthehesha përsëri në Shqipëri. Dhe në këtë rast unë pyes pse u ktheve, se ëndra e shumicës së shqiptarëve që janë të rinj është të ndërtojnë jetën e tyre në tregjet europiane. Ëndra ime është ta ndërtoj jetën këtu në Shqipëri. U ktheva në fillim me dëshirën e mirë për të vazhduar një shkollë në Gjermani, edhe për t'i parë prindrit, se ishim larg edhe unë edhe vllai. Më pas ndodhen 2-3 ngjarje, ishte periudha që ra tërmeti, jo pasaj pandemia. Më pas vendosa përfundimisht që ta ndërtoj jetën në Shqipëri, të jem pranë prindërve dhe u angazhova me kohë të plotë në politikë, në formë rinor të Partisë Demokratike. Për diellin dhe detin? Për gjithë kulturën, trashëgiminë, historinë e Shqipërisë dhe për klimën. Mendoj që Shqipëria ka potencialin për të qenë një nga vendet më të rëndësishme të rajonit, sidomos në Ballkanin Perëndimor, dhe për mua duhet që gjithë shqiptarët ta ndërtojnë jetën këtu. Emri juaj më bëri shumë përshtypje, sepse në fillim më la idenë e një personazhi dhe një figure që është në një moshë të caktuar, të konsiderueshme, ndërkohë kur googlova, kuptova që është një djalë i ri. Të ka penguar emri, je ndjeri kompleksuar në rrugtimin tënd jetësor? Jo, nuk ndihemi kompleksuar, absolutisht që jo. Mendoj që emrin e bën personi dhe ajo çfarë i dhuron shoqërisë. Emrin ma ka vendosur nëna për vjerrin e vet.
ka pasur, si thuash, një shenjë që ka parë një ëndër edhe ka dashur që t'i qëndrojë asaj si mesazh kur i ka ardhur nga përtej kësaj jete. Unë edhe nga familjarët thonë që i ngjaj shumë gjyshit, ati që i kam marrë edhe emrin, dhe dua që ta nderoj edhe emrin që më ka vendosur edhe nëna dhe Ke pasur ndonjë episod nga ata që nuk të ka njohur personalisht që i ka penguar emri për diçka? Po, do rikujtoj tani një afat shkurtër, ka qenë kjo periudha e primareve dhe një nga antarët të partisë mi kishte thënë dikush, një miku im, që hajde ta shkojmë ta votojmë këtë djalin. Dhe po nuk i kishte thënë që ishte i ri apo i vjetër. Nga emri kishte menduar që ishte një i vjetër edhe nuk e kishte marrë me shumë dëshirë për të ardhur atë ditë, kishte pasur punë. Më mbrapa kur e kishe parë që isha çun i ri, kishte thënë, ta kisha ditë që ishte çun i ri, do e kisha lënë punën atë ditë, do kisha ardhur për të votuar. Ja, pas ke humbur një votë nga emri. Shpresoj mos humbasësh më shumë. Nuk je rastësisht në politikë. E përmenda, keni mbi 8 vite që kontribuoni në Partinë Demokratike. Është e vërtet. Unë kam hyrë në politikë rishtazi direkt mas protestave të Velierës. Deri në atë periudhë kam qenë i angazhuar në shoqërinë civile me çështje të ndryshme të kauzave të shoqërisë, por nuk e kisha menduar që të hyja në politikë, edhe pse familjarët e mi edhe i matë kryesisht ka qenë i angazhuar pranë Partisë Demokratike si simpatizant, jo si strukturë e Partisë Demokratike, por nuk e kisha menduar që mund të hyja. Në atë kohë kisha ëndra të tjera, ishte futbolli dhe shkolla që mendoja më tepër si prioritet. Mas protestave aty kuptova që nuk do të isha thjesht spektator, isha një person që kisha ndikim tek brezi im, nëpërmjet fjalës, nëpërmjet veprimeve dhe fushata e parë e vitit 2017 ndoshta më bëri, më motivoi që të merresha dhe të bjesha pjesë aktive e Partisë Demokratike. Pse në listë të hapur? Është një pyetje në fakt që e ke zgjedhur vetë, je vendosur dhe e shef si një sfidë më të madhe? Atëherë, unë nuk është se e vendosa vetë që të isha pjesë e listës së hapur, po e pranova me shumë kënaqësi, edhe e di që është edhe përgjegjësi që të kandidosh, sepse do përfaqësosh sidomos Forumin Rinor të Partisë Demokratike Dega Durrës, që unë e drejtoj, do përfaqësoj të rinjtë e Partisë Demokratike, të cilët janë angazhuar prej shumë vitesh, por edhe të rinjtë e qytetit dhe të gjithë ata miqtë e mi që më kanë shoqëruar për gjithë këto vite. Edhe qytetarët e tjerë që nuk i njoh. Është përgjegjësi, por hyrja në politikë nëpërmjet listës së hapur për mua është shumë dinjitoze, sepse ne do marrim votë drejt për drejt preferenciale nga qytetarët, nga votuesit e qarkut të Durrësit. Po e marr në rastin tim konkret. Pra, është një gjë që nuk të dhurohet, është një, domethënë nuk e marr dhurat. Po, unë luftoj dhe marr në formë respekti dhe mbështetje nga qytetarët. Dakor, por të duket padrejtësi kur shikon që disa personazhe të tjerë, disa figura të tjera politikës janë në listë të mbyllur dhe e kanë të sigurt atë vendin në parlament dhe ty të duhet të luftosh 2 fish, 3 fish më shumë, ndoshta me figura që janë historike për Partinë Demokratike, se lufta është brenda llojit në këto zgjedhje. Dakor, ndoshta nuk do të quaja padrejtësi. Edhe unë jam i mendimit që nuk është sistemi më i mirë, por ishin kushtet e tilla që nuk mundesha, po e marr në rastin tim konkret, që nuk mundesha të do ta ndryshoja sistemin, por në atë që na u paraqit, e mora si të më qenë që është një rruga më e mirë ose më e dinjitetshme për të ngjitur shkallët në karrierën time politike. Nuk i trëmbesh figurave historike të Partisë Demokratike që janë në listë të mbyllur? As pak. As atyre që janë në listë të hapur? As pak. Që në momentin e parë që e theksova që kam luajtur futboll dhe thash që futbolli është si filozofi për të marrë disiplinën që ju e përmendët, por edhe futbolli është lojë ekipore. Që secili ka një rol të rëndësishëm në ekip. Edhe këtu në politikë është e njëjta gjë, gjithsecili nga ne, si ata pak më të vjetër se sa unë, edhe të rinjt ka një rol, edhe gjithsecili ka rol të veçantë dhe të rëndësishëm, që duhet ta kryejë atë me përgjegjësi. Ne jemi e tashme, por do jemi dhe ardhme e Partisë Demokratike ne të rinjt, dhe do kemi dhe ne rolin ton. Por kjo do të vijë natyrshëm, nuk do të jetë as artificiale as e sponsorizuar. Si e pozicionon veten në raport me rivalët e forcave të tjera në këto zgjedhje? Unë ndihem shumë komod për të vetmin fakt që ne jemi parti në 12 vite opozit dhe jemi përtej interesit ton personal. Aktivizmi dhe bindja ime vjen si pasojë e idealit dhe nuk kam ndonjë interes afat shkurtër për partinë ku unë bëj pjesë.
për të vetmin fakt se nuk kemi asnjë gjë që s'kemi asnjë lloj pushteti. Jemi 12 vite në opozitë nga niveli qendror dhe gjithashtu jemi 25 vjet përsëri opozitë në qytetin e Durrësit për sa i përket nivelit lokal të Bashkisë Durrësit që nuk e drejtojmë. Kërkojmë që për gjithë këto gjëra që kanë ndodhur në këto vite të japim një kontributin për ta ndryshuar realitetin, sidomos për qytetin e Durrësit, por edhe për te, edhe për bashkitë e tjera. Cila do të jetë risia që mund të sjellësh në parlament, kauza jote, për çfarë do luftosh fort nëse arrin të zësh një vend? Unë do të quaja veten qendrëstar në çdo fushë, edhe në futboll luaj qendërmbrojtës, po kam qenë në qendër të çfarëdo lloji aktivitetit shoqërisë civile, proteste, reagimi, edhe në politik tani jam në qendër të betejës, se jam njëri nga kandidatët dhe përfaqësoj të rinjtë e Partisë Demokratike në listën e kandidatëve për deputet për qarkun e Durrësit dhe jam ai person duhet të jem edhe në parlament nesër në qendër të çfarëdo lloji beteje për qytetarët që unë do i përfaqësoj, për qytetarët e qarkut të Durrësit. A mendon se një i ri, 29 vjeç, është shumë i ri për një rrugtim politik me shumë pengesa nga rrugës? 29 vjeç ndoshta është i ri, por unë kam eksperiencën e mjaftueshme dhe sidomos do ta quaj veten njeriu i vendimeve të vështira për gjithë këto pak vite, ndoshta relativisht jam pak 29 vjet, por më është dashur të marr vendime të vështira. Në kohën kur shqiptarët po largoheshin dhe Shqipëria po shpopullohej, unë u riktheva në Shqipëri dhe vendosa që ta ndërtoj jetën time këtu në Shqipëri. Dua të rikujtoj pak edhe kohën e pandemisë, në atë moment kur ishte shumë kritik për të gjithë, ishte pak e vështirë dhe vendimi për të marrë për të vaksinuar apo për të mos vaksinuar, unë atëherë dola qartasi për kundër vaksinimit me detyrim. Pra, është një fakt që unë e kam dhënë provat e mia. Dhe nuk besoj që do jetë ndryshe nga karakteri tim, edhe në një stad tjetër të angazhimit tim politik. Cili do të ishte plani juaj B nëse nuk do arrini të triumfonit në këto zgjedhje, sepse një garë ka edhe humbje, ka edhe fitore, do të demoralizoheshit nga kjo, do ishte ndonjëra politika? Aspekt, ju e cilësuat që futbolli ka disiplinë dhe një nga mësimet që kemi marrë është që të dish ta trajtosh humbjen ose ta përballosh humbjen. Por unë nuk do ta quaja humbje këtë në asnjë rasti, unë në politikë jam për në afat gjatë, mendoj që nuk mund të shërbesh politikisht vetëm si deputet. Do kisha shumë dëshirë sepse atje zëri shumë i rëndësishëm, shumë i fortë, por mundesh të shërbesh edhe në kauzat të tjera. Dhe edhe si qytetar i thjesht, mjafton të jesh i informuar mirë, të dish si funksionojnë procedurat, ti mundesh të shërbesh komunitetit ku bën pjesë, lagjesh qytetit apo dhe më gjërë, dhe unë do vazhdoj aktivitetin tim politik, krahas edhe karrierës time profesionale. Karrierën tuaj profesionale keni të ndërtuar në Shqipëri? Po, ka qenë ndërthurur në fakt edhe me tregun gjerman, për faktin që unë zotëroj gjuhën gjermane dhe eksperiencën që kam pasur në Gjermani, jetoj dhe punoj këtu, po më është dashur her pas here të punoj edhe me kompani gjermane, me një tjetër mënyrë leadershipi, me një tjetër mënyrë organizimi, por jetesën në Shqipëri punën të ndërthurur. Pra nuk është se keni provuar një shef të mirëfillt shqiptar, le ta themi. Jeni mësuar me gentilesën e tregjeve europiane të punës. Mënyrën e atyre të organizimit, me mënyrën se si ato punojnë edhe mënyrën e atyre të sjelljes. Pyetja ime është pse duhet t'ju votojnë juve qytetarët e Durrësit sot në gjithë listën e deputetëve që garojnë në këtë qytet, në këtë qark? Atëherë, unë mendoj që një politikan duhet të ketë dhënë prova për të qenë i drejtë dhe i vërtet në atë çfarë përfaqëson, por duhet të ketë dhe vizion. Mendoj që përfaqësoj nëpërmjet karrierës time të shkurtër politike, relativisht të shkurtër, kam dhënë provat që nuk i trembem apo nuk i shes ato që unë mbroj, dhe e dyta, mendoj që kam vizionin dhe për ta çuar përpara atë që ne premtojmë. Këto dy gjëra janë më të rëndësishme. Plus, mendoj që më e rëndësishme është dashuria për atë çfarë ti bën dhe dashuria për vendin. Po e keni le të përqendruar më shumë fushatën. Targetin. Unë kam fushatën të përqendruar tek të gjithë njerëzit e ndershëm.